Po ta shi vorrimin e babës po ta shkërvej. Fole, fole anglisht e fol, anglisht, me anglisht fol, anglisht. Shuj po ta shi vorrin e nënës së sjellta. A që mund është me më qiti mu? Shuj qifsha e nënës sjellta, qifsha kopinat e tua. Mu me më qiti mu, more bulash, ti kojti për mu me më qiti mu, bulash. Qifsha e nënën sjellta, qifsha karakurva qeti. Cili kishta të në pjellë bre qifsha vorrimin e nënës. Bre vorrin e nënës ty ta qifsha në pjellë shuj. Ty zonën më se tani ta qifsha nënën pjellë, në varë ta qifsha. Ka pishtini kishta të në pjellë, shko me receve në qeshme shtine në pjellë. Qene ato shlau dhe shtine në pjellë, bre qifsha nënën për ko pjellën. Zërë qatë pryshkën e pjellët, bre ta qifsha nënën pjellë. Ta shtift karin baba ytë në pjellë, e vlla ytë në pjellë ta rast karin. Mos me jav një zonë se 900 miliona në pjellë me karakurva janë. Qifsha nënën pjellë ytë.